Vllaznia në basketbol për meshkuj ka fituar 90-51 ndeshjet miqësore të luajtur përballë Teutës. Ky takim vlen për shkodranët si një test prove përpara zhvillimit të Kupës së Shqipërisë që nis me 17 shkurt. Trajneri Bledar Gjeçaj është I kënaqur kryesisht me gjysmën e parë të lojës, sepse më pas janë aktivizuar lojtarët e stolit. Test prove mund të thënë vetëm për pjesën e parë, sepse pjesa e dytë pak ndryshoi planin, sepse u detyruam me fut duke parë rezultatin. E thell, ne, me të vërtet, ishë një ndeshje miqësore, duke kënë sa dhe kundërshtari, kishë një mungesë, edhe tentuam që të provojmë edhe lojtarët e tjerë, të cilët do të luasin gjatë kampionatit, që të mos edhe me 18-vjeçarin. Kështu që ndryshum pak mënyrën e të luajturit, kjo u pa dhe në periudën e tre, që ra shumë rendimenti i lojës tonë, por gjithmonë du me folë për pjesën e parë, ishë një pjesën parë përgjësie mirë, duke, nështë rezultatit të regon që Vllaznia ishte shumë superiore, por përsëri kam ata vërejtjet e mia, sidomos në fazën e sulmit, ku topi do të më qërkëllu më shumë dhe të shkote tek lojtari postit poshtëm. Gjeçaj thotë se deri tek sfida e kupës me Tiranën në gjysmë finale, që luhet në Shkodër, ka kohë për të përmirësuar tek Vllaznia. Kemi kohë, edhe këto 10 ditë, të riparojmë diçka në stërvitje, pasi dy kundërshtarët tonë do të jenë mjaft fortë, si Tirana, dita e parë, dhe në rrasë se dalin finale mund tjetë kamzat. Trajneri Gjeçaj flete dhe për dy lojtarët ardhur në këtë merkato, Gjonaj dhe Amerikani Allen, për të cilët thot se po për shtaten mirë. Gjonaj në përgjësi, dhe me thanë, ju përgjish mirë lojës, pjesën e parë, kurse në pjesën e dytë, e nëzora një rol tjetër. Provohë në rolin 4, po që nuk ashtë rolit naturaliti, thash të provohin, po në servitje s'kemi pas shumë ko, kështu që në periodën e 3-4 vetë që ishte jashtë natyrës ti, por përgjësi e miknaqin, po kështu me Amerikanin, Kori, Djokovic, gjithë skuadra funksionojnë pjesën e parë. Kupa e Shqipërisë këtë sezon do zhvillohet në Shkodër. Kuqe bluve të Vllaznis këto ndeshje miqësore dhe përgatitje i shërbejnë për para këti kompeticionit të rëndësishëm, aku synimet janë për ta fituar.